Ambasadori Donald Lu bëri një deklaratë fort kur tha se Shqipërisë nuk i duhet një prokuror i përgjithshëm që nuk procedon askënd penalisht, ndërsa ftoi qeverinë dhe opozitën për të zgjedhur një zëvendësues të përkohshëm pasi Adriatik Llallës i ka mbaruar mandatin. Gjykata e krimeve të rënda vendosi ndalimin e daljes jashtë shtetit për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Kërkesa e prokurorisë për gjykatën u argumentua si mas për mosprishjen e provave. Tahiri ndodhet në nëntim pasi emri i tij u përmend në dosjen Habilaj. Mazhoranca në Komisionin e Ligjeve rrëzoi dekretin e presidentit Ilir Meta për rishqyrtimin e ligjit të tarifave gjyqësore pa paraqitur asnjë argument për këtë vendim. Për presidentin Meta, tarifat e sistemit gjyqësor janë të larta dhe të papërballueshme për qytetarët. Shefi i urgjencës së Spitalit Rajonal të Korçës Dimitër Samara dhunon gazetarët dhe grupin e xhirimit të Fox News. Ai ka këmbgulur të mos i lejojë të hyjnë gazetarët duke u thënë se duhet të marrin urdhër nga këshilltari i kryeministrit. Kryeministri Maqedona Zoran Zaev ndodhet në Prishtinë një vizitë zyrtare. Gjatë konferencës me Haradinaj, Zaev kërkoi hetim ndërkombëtar për çështjen e Kumanovës. Ylli brazilian Ronaldinho Gaúcho, edhe pse në moshën 37 vjeçare, nuk e ka humbur ende shkëlqimin dhe klasën që e karakterizoi përgjatë gjithë karrierës së tij. Braziliani shënoi një gol të jashtëzakonshëm nga një distancë për më shumë se 50 metra. Mirëmbrëma zonja dhe zotri, unë jam Deni Turhani. Unë jam Bledian Koka Dhe bashkë të nderuar televizionistë do të jemi në këtë edicion informativ qendror këtu në Fox News. Ndërkohë të nderuar televizionistë, në këtë moment do të jemi në lidhje të drejtë për drejtë me kolegjen Klaudia Karabolli, e cila do të na bëjë do na japë informacion më të saktë në lidhje me depozitimin e emrave për kryeprokuror të përgjithshëm. Po, Klaudia, cilat janë të rejat më të fundit për depozitimin e emrave? Ju përshëndes, lista që ka publikuar edhe Fox News, ajo është përfundimtarja, ata janë të gjithë kandidatët për prokurorin e përkohshëm të Republikës së Shqipërisë. Mund t'i përsërisim dhe njëherë emrat, me që lista është tashmë e konfirmuar dhe nga Kuvendi i Shqipërisë, është prokurori Artur Selmani, prokuroria Ermira Tafani, më pas Arta Marku, që është prokurore e Shkodrës, Ferdinand Lezi, që është prokurori i Apelit të qytetit të Durrësit, Granit Shaui, i cili është prokurori i Tiranës, Besnik Muçi, prokurori i krimeve të rënda, Arqile Koça, prokuror në prokurorinë e përgjithshme në Tiranë, dhe Ulsian Çela, dhe këta është lista pra me 7 kandidatët, të cilët ditën e nesërme do të jenë në Komisionin e Ligjeve, do të ketë një seancë dëgjimore. Anëtarët e Komisionit të Ligjeve do të kenë një seancë dëgjimore me të gjithë kandidatët për prokuror të përkohshëm dhe do të ketë, mund të themi, një vlerësim profesional, por edhe moral të këtyre kandidatëve, dhe më pas të gjitha kandidatura do t'i kalojnë Kuvendit të Shqipërisë, i cili me votë do të vendosi për prokurorin e ri të përkohshëm. Ai shumë i kontestuar, në fakt dhe i diskutuar edhe nga palët, por tashmë këta janë kandidatët zyrtar dhe pritet për të parë se cili do të jetë rezultati i vlerësimit të kandidaturave ditën e nesërme në orën 15 do të jetë Komisioni i Ligjeve, i cili do të skanojë edhe një herë listën e këtyre kandidatëve. Po, Klaudia, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për informacionet që solle për kryeprokurorin e përkohshëm. Faleminderit. Faleminderit ju. E pra 7 prokuror kanë paraqitur dhe kanë dorëzuar dosjet e tyre si kandidatura për kryeprokurorin e ri të përkohshëm Besnik Muçi, Arqile Koça, Arta Marku, Ferdinand Lezi, Granit Sheu, Artur Selmani dhe Ermira Tafani janë kandidatët mes të cilëve do të zgjidhet edhe zëvendësuesi i Adriatik Llallës. Ndërkohë, Komisioni ad hoc i shoqërisë civile ka reaguar për antarin e kësaj shoqërie sa i takon ngritjes së strukturës së njohur ndryshe dhe si kontroll si Këshilli i Lartë i Prokurorisë, kandidaturat për të cilat ende nuk janë dorëzuar nga avokati i popullit. Komisioni thotë se ai është të gjendur në një pamundësi reale për t'i përcjellë kuvendit listën me së paku 3 kandidat për antar të shoqërisë civile, të cilët sipas këtij komisioni nuk përmbushin kriteret e caktuara ligjore. Si faktor kyç që ka prodhuar këtë situatë sipas komisionit ad hoc të shoqërisë civile, është pjesa për përvojën prej 15 vitesh punë në profesion si jurist. Ky reagim i komisionit ad hoc let kuptohet se periudha në cilën do të qëndrojë në detyrë kryeprokurori i përkohshëm, me sa duket do të jetë gjatë.
Ambasadori Donald Lu bëri një deklaratë të fortë kur tha se Shqipërisë nuk i duhet një prokuror i përgjithshëm që nuk procedon askënd penalisht, ndërsa ftoi qeverinë dhe opozitën për të zgjedhur një zëvendësues të përkohshëm pasi Adriatik Lallës i ka mbaruar mandati 5 vjeçar që më 7 dhjetor. Ambasadori Amerikan në Tiranë Donald Lu foli me tone të ashpra për zgjedhjen e kryeprokurorit të ri. Ai tha se sistemi i ri nuk mund të ketë një prokuror të përgjithshëm që nuk ndjek askënd penalisht dhe mbron politikan të korruptuar. Sistemi i ri nuk mund të ketë një prokuror të përgjithshëm që nuk ndjek askënd penalisht. Ky vend nuk mund të hyjë në Bashkimin Evropian nëse vazhdon të ketë shkallën më të ulët të ndjekjes penale të krimeve të rënda në Europë. Gjithashtu, ambasadori Lu i bëri thirrje opozitës dhe qeverisë që të bashkëpunojnë për të gjetur një kryeprokuror të përkohshëm. I kemi bërë thirrje qeverisë dhe opozitës që punojmë së bashku për të gjetur një zëvendësues të përkohshëm të prokurorit të përgjithshëm, të cilët i përfundoi mandati 5 vjeçar më 7 dhjetor. Të dyja palët duhet të japin fund epokës kur prokurori i përgjithshëm mbron politikanët e korruptuar. Në emër të grave dhe të familjeve që vuajnë si pasojë e një sistemi gjyqësor të korruptuar, shpresoj që politikanët do t'i lënë mënjan mosmarrveshjet e tyre të parëndësishme dhe do të zbatojnë këtë reformë në drejtësi. Këto deklarata Lu i bëri gjatë një konference të organizuar nga Avokati i Popullit. Ndërkohë demokratët dhe socialistët u përplasën në Komisionin e Ligjeve për prokurorin e përgjithshëm, sipas ish-ministrit të drejtësisë Eduard Halimi, mazhoranca po kërkon të kapë sistemin e drejtësisë duke e zgjedhur vetë prokurorin e përgjithshëm në shkeljet e kushtetutës, ndërkohë që socialistët i bën ftesë përsëri demokratëve që të bëjnë në pjesë e këtij procesi, pasi mungesa e opozitës do të ndikojë edhe në procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Demokratët dhe socialistët janë larg konsensusit për prokurorin e përgjithshëm. Eduard Halimi kujtoi majorancës kushtetutën e cila përcakton qartë si duhet të zgjidhet kreu i organit të akuzës. Kushtetuta ka prokuror të përgjithshëm. Prokurori i përgjithshëm zgjidhet me 84 vota. Prokurori i përgjithshëm nuk e zgjedh ky komision. Edhe me ato seanca çfarë duan të bëni tani. Seanca nuk i bën politika. Kemi rënë dakord, kemi diskutuar. Ndaj mos e bëni këtë. Ndërkohë deputeti socialist Alketi Hyseni përsëriti thirrjen e opozitës të bëhet pjesë e procesit për zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm, pasi mungesa e saj do të cënojë dhe integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Me baltosje, me vënien pengesa sa herë që ka reforma të rëndësishme, duke i nxjerrë ato, duke nxjerrë imazhin e Shqipërisë sa herë që ne shkojmë edhe në dyert e Bashkimit Evropian dhe pikërisht duke na vonuar apo na pamundsuar rrugën tonë integruese. Vazhdon thirrja e kryeministit vazhdimisht e kujdo që ka dalë nga Partia Socialiste në publike ka thënë, e keni dhe sot, hajdeni së bashku. Për deputetin demokrat, majoranca po ushtron presion ndaj opozitës e i bën thirrje të tërhiqet duke i përmendur rastet se si përfundojnë ato shumica që kërkojnë të kapin të gjitha pushtetet. Unë e kuptoj si politikan arrogancën, euforinë, por fundi i atyre që tregojnë arrogant dhe euforik me pushtetin, dihet. Deputeti socialist i kujtoi demokratëve se pozicionet ku duhet të qëndrojnë palët i vendosin shqiptarët me votë. Unë do doja t'i thosha që opozita, nëse do të ditë bëj politik, atë cepin që pretendon, atë kornerin që pretendon, nuk ja japim ne. Atë kornerin ja ka dhënë populli. Kujtojmë që në orën 18 së martës përfundon afati për të paraqitur kandidaturat për prokuror të përgjithshëm. Edhe pse krye prokurori i ri do të jetë thjesht i përkohshëm, debatet dhe replikat mes palëve duket se nuk kanë fund. Kryeministri Rama përsëriti ftesën për dialog me opozitën, teksa Basha dhe Vasili përgjigjen me jo të madhe. Retorika për kryeprokurorin e ri vjon në Facebook. Kryeministri i përsëriti edhe këtë të martë tesën Lulzim Bashës për të ulur në dialog për kryeprokurorin e ri, dialog ky që do të jetë mbi çdo mjet tjetër politik.
Statusit me 3 rreshta të kryeministrit Rama, kreu i opozitës Lulzim Basha ju përgjigj gjatë, duke insistuar që kryeprokurori i ri të zgjidhet sipas kushtetutës dhe me 3 të pestat e deputetëve. Basha bën thirrje që situata të zhbllokohet menjëherë. Edhe Petrit Vasili, Lëvizje Socialiste për Integrim, është pro zbatimit të kushtetutës për kryeprokurorin e ri. Vasili thot se kompromisi politik që shbën kushtetutën nuk mund të bëhet as shqip dhe as anglisht. Gjykata e krimeve të rënda vendosi masën e sigurimit ndalim daljes jashtë shtetit për Sajmir Tahirin. Prokuroria e krimeve të rënda i kërkoi gjykatës masën e sigurimit ndalim daljes jashtë shtetit për ish-ministrin dhe bllokimin e pasaportës së tij. Kërkesa ju drejtua gjykatës dhe u pranua nga ana e saj, ndërsa Tahiri kujtojmë se ndodhet në nënhetim nga prokuroria pasi emri i tij është përmendur në dosjen e prokurorisë italiane në përgjimet e bandës Habilaj. Në ditën që ministri i drejtësisë i Italisë Andrea Orlando vizitoi Shqipërinë, gjykata e krimeve të rënda urdhëroi sekuestrimin e pasaportës dhe kartën e identitetit të Sajmir Tahirit. Vendimi erdhi pas kërkesës së prokurorisë të krimeve të rënda që ish-ministri i brendshëm Tahiri mos udhëtoi më jashtë shtetit, pasi po hetohet se ka bashkëpunuar me grupin e Habilajve të arrestuar tashmë në Itali për trafikim të lëndëve narkotike. Prokuroria e krimeve të rënda ka nisur hetimet për ish-ministrin Tahiri pas publikimit në media të dosjes së Katanias, ku trafikantët flisin me njëri tjetrin duke përmendur dhe emrin e tij. Për avokatin e Sajmir Tahirit Max Haxhia, kërkesa e prokurorisë është qesharake. Kjo është qesharake edhe kërkesës dhe vendimit që ajo masë është si kofini mas të vjelave. S'ka absolutisht as një efekt, as një impakt dhe nuk i shëbën fare hetimit të çështjes për t'i dalë të vërtetë deri në fund. Një tjetër arsye që besohet se ka shtyrë organin e akuzës të kërkojë revokimin e pasaportës së Tahirit është dhe fakti se gjatë këtyre kohëve që ai po hetohet për dosjen Habilaj, ish-ministri udhëtoi drejt Gjermanisë duke ngritur alarmin se mund të arratise apo të prishte provat e hetimit. Prokuroria ka ngritur 2 akuza për Tahirin: trafikim të lëndëve narkotike në kuadër të grupit të strukturuar kriminal dhe korrupsion pasiv të zyrtarëve të lartë. Për këto 2 akuza, prokuroria i kërkoi autorizim kuvendit të arrestonte Tahirin, por u lejua vetëm kontrolli banesës. Ndërkohë, burime nga grupi hetimor bëjnë me dije për Fox News se Sajmir Tahiri ka udhëtuar disa herë jashtë Shqipërisë me makinën e Ores Sotës, biznesmenit që u gjetën në makinë 863.000 euro. Hetuesit janë shprehur në gjykat se dyshon që paratë e gjendura në automitin e biznesmenit Sota i përkasin ish-ministrit të brendshëm dhe janë vënë në sajt të aktivitetit kriminal. Gjatë 2017-s, në sajt të sistemit Teams, rezulton se Tahiri ka dalë një janar dhe korrik të këtij viti nga pika e Moriçanit me makinën e Sotës. Gjithashtu të njëjtat burime shtojnë se Tahiri ka udhëtuar edhe gjatë 2016-s me makinën e 24 vjeçarit jashtë kufive të Shqipërisë. Ministri i drejtësisë italiane Andrea Orlando nënshkruan memorandum me homologen shqiptare Tilda Gjonaj për të përforcuar bashkëpunimin ligjor mes 2 vendeve. Orlando shpreh se Shqipëria tashmë ka bërë hapa të rëndësishëm në fushën e drejtësisë dhe tregoi mbështetjen e Italisë për antarësimin në Bashkimin Evropian. Shqipëria dhe Italia do të rritin bashkëpunimin në fushën e drejtësisë përsa i takon aspektit legislativ dhe atij penal. Kjo u konkluduar në një marrëveshje të përbashkët të nënshkruar në Tiranë mes 2 ministrave të drejtësisë, Tilda Gjonaj dhe homologu të saj italian Andrea Orlando, gjatë një vizite zyrtare të këtij të fundit në Tiranë. Në konferencën e përbashkët për shtyp, pas nënshkrimit të marrëveshjes, zyrtari i lartë italian shprehu mbështetjen e vendit të tij ndaj rrugës europiane të Shqipërisë. Orlando theksoi se Italia vlerëson progresin e bërë nga Shqipëria në rrugën e forcimit të shtetit ligjor përmes nisjes nga zbatimi i reformës në drejtësi, ndërsa shtoi se ekzistojnë kushtet për çeljen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian gjatë 6 mujorit të parë të 2018-s. Ndërkohë, ministra Gjonaj u shpreh se marrëveshja do të jetë një shtysë e fortë për të çuar përpara reformën në drejtësi në aspektin legjislativ dhe në atë institucional. Sipas saj, kjo marrëveshje parashikon ndihmë të ndërsjellë të gjyqësorit për rastet e ekstradimeve, por edhe për drejtoritë e burgjeve si dhe shërbimin e provës. Ministri italian u pyet dhe për dosjen Habilaj, si dhe hetimin ndaj ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, por nuk preferoi të bënte ndonjë koment. Nuk komentoi veprimet e magjistraturës italiane, imagjinoni nëse mund ta bëj këtë, pra aq më pak nuk mund ta bëj këtë me vendimet e magjistraturës shqiptare, pra. Ndërkohë Orlando shpreh se ka patur shkëmbim informacionesh mes palës shqiptare dhe asaj italiane për këtë dosje, ndërsa nuk ka preferuar të komentojë vendimin e gjykatave për këtë rast.
Deputeti demokrat Ngeleta Libeja deklaroi gjatë një interviste dhënë për Fox News se në ditët në vijim pritet një tjetër dosje skandali ku janë të implikuar familjarë të ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Deputeti i Partisë Demokratike foli edhe për zgjedhjen e prokurorit të përkohshëm, duke cilësuar thirrjen e Edi Ramës për bisedime si qesharake dhe cinike. Politikisht, deputeti i Partisë Demokratike Ngeleta Libeja në një intervistë për televizionin Fox News ka deklaruar se shumë shpejt pritet një tjetër dosje skandali që prek familjarët e ministrit të brendshëm dhe do të bëhet publike në ditën e vijim. Mjaftojnë vetëm këto dosje dhe këto skandale të mëdha ligjore tashmë që të tregojnë fare qartë dhe demaskojnë fytyrën e kësaj qeverie. Dosjet ai e tham ne. Dosja Zibrakës e tham ne. Dosja Vangjush Dakos e tham ne. Dosja incineratorëve e tham ne, po kështu dhe dosja e 3 policëve që kanë ikur, apo dhe dosja e koncesioneve. Këto janë dosjet. Apo doni ju dhe dosjen e vllajit të Fatmir Xhafës. Po dhe ajo do dali, pa merak për këtë punë. Zgjedhjen e krye prokurorit të përgjithshëm. Ngeleta Libeja ka deklaruar se Partia Demokratike nuk e pranon ftesën e Ramës për dialog, duke cilësuar atë cinike dhe qesharak. Çështja e zgjedhjes së prokurorit të përgjithshëm është çështje e cila është rregulluar më parë me një marrëveshje politike. Jo më midis Bashës dhe Ramës, po një marrëveshje politike midis dy kampeve politike, madje më shumë se sa dy kampeve politike, është marrëveshja e miratimit të ndryshimeve kushtetuese të vitit 2016. Kushtetuta është marrëveshja për cilën kurse si askush nuk duhet pranojë që ti mi vendoset një marrëveshje tjetër kulisash, si që Rama është duke kërkuar për zgjedhjen e prokurorit përgjithshëm. Një lloj thirrje e tillë tingëllon hipokrite, jo e sinqert, cinike, qesharake madje. Thirrja e Ramës çfarë thot? Thirrja e Ramës thot këtë gjë. Hajde të zgjedhim një prokuror së bashku, që do thotë ta zgjedhim politikisht, madje thotë gjë tjetër. Ti si të duash, hajde ose jo, se unë votat i kam. Dhe në fakt të po tregon do të zgjedh një prokuror me vetëm 36 vota, në mënyrë simbolike, do thotë do të zgjedh një prokuror të Partisë Socialiste. Ai tha se me këtë po bën mazhoranca, po shkërmoq kushtetutën, pasi sipas saj prokurori duhet të jetë jo politik dhe i pakorruptuar. Ndërkohë sipas Alibejait, thirrja e Ramës është për të zgjedhur një prokuror politik dhe kjo është një shkelje flagrante e kushtetutës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve gjobiti partit që kanë mashtruar me transparencën e financimit gjatë fushatës elektorale. Gjobat më të larta i mori Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet, sikurse dhe subjekti Sfida me rreth 2 milion lekë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë masa administrative për çdo parti politike, që auditi ka konstatuar shkelje në transparencën financiare të fushatës elektorale. Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet dhe subjekti Sfida u gjobitën me 2 milion lekë, ndërkohë partitë më të mëdha, Partia Demokratike, Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim u gjobitën me 1 milion lekë, edhe Partia Social-Demokrate dhe Aleanca Demokristiane e Shqipërisë morën saksion rreth 1 milion lekë. Për Partinë Demokratike e Shqipërisë propozoj të jetë një gjobë për 1 milion lekësh. Atëherë kush është dakord me propozimin e zotit Osmani? 4 vota pro, kalon. Partia Lëvizja Socialiste për Integrim. Atëherë kush është dakord me propozimin e kolegut? 5 vota pro, kundër, 2. Miratohet. Partia Socialiste 1 milion. 1 milion. Gjobë. Kush është dakord? 5 vota pro, kundër. Partia Social-Demokrate 1 milion lekë gjobë. Ishte 5 vota pro, 2 kundër, miratohet. Gjobitja e partive më të mëdha u prit me debate nga antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Se dhe si mund të barazohet për shkelja e Partisë Demokratike me shpenzime të jashtëzakonshme, krejtësisht të pa verifikueshme me këto shkeljet e këtyre të tjerave? Dhe nërë të thëmë 100 herë qose të me për politikë, të volit vazhdo për politikë. Po jo, s'ka lidhje fare politika. Ti nuk ke asë një fakt, asë një shkres, asë një deklarat që ke këtu, asë në e ka pranuar vetë. Asë nuk ka sjellje e forca politike që ka deklarua, aja ka çuar prokurorisë në prokurorie. I menjëhershëm erdhi edhe reagimi i kreut të grupit të Partisë Socialiste, i cili thotë se Lulzim Basha po prish provat e veprës penale me duart e Klement Zgurit. Ballashkruan se në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve po konsumohet një vepër e rëndë penale, përsëri me autor kryesor Klement Zgurin me urdhrat e Lulzim Bashës. Tauland Balla ka ripërsëritur disa herë akuza ndaj Lulzim Bashës për mos transparencë me financimet e Partisë Demokratike.
Komisioni i ligjeve ka rrëzuar dekretin e Presidentit të Republikës Ilir Meta, i cili ktheu për rishqyrtim ligjin e tarifave gjyqësore për Presidentin Meta. Tarifat e sistemit gjyqësor janë të larta dhe të pabërballueshme për qytetarët, ndërkohë që majoranca hodhi poshtë pretendimin e Presidentit duke votuar kundër, por nuk e argumentoi vendimin. Është njoftuar dhe presidenca, nuk e di ka ardhur përfaqësuesi, po shkurtimisht sepse ne jemi njohur me arsyet e kthimit. Majoranca përplaset për herë të parë me Presidentin e Republikës Ilir Metën. Një arsye tjetër për të cilën Presidenti i Republikës ka vlerësuar kthimin e ligjit për rishqyrtim janë edhe mekanizmat që janë parashikuar në këtë ligj për mbrojtjen e shtresave apo qytetarëve në nevojë. Me 10 vota pro dhe 5 kundër, Komisioni i Ligjeve rrëzoi dekretin e Presidentit, i cili kërkonte rishqyrtimin e ligjit për tarifat e sistemit gjyqësor, me pretendimin se ato ishin të papërballueshme për qytetarët. Garantohet mbrojtja e nevojshme. Për deputetët socialistë Alket Hyseni e Bashkim Fino, tarifat e sistemit gjyqësor janë ulur fal këtij ligji, duke rrëzuar në këtë mënyrë pretendimet e Presidentit. Ne krenohemi sot pikërisht me faktin që ne i kemi sjellë qytetarëve atyre që janë në nevojë që të shkojnë pa asnjë shpenzim gjykat. Sot në Shqipëri janë paguar për shoqëri tregtare flas edhe 1% të vlerës së padisë, e cila ka shkuar deri në 350 milion lekë të vjetra. Ndërkohë që ne çfarë po bëjmë? Do të vëmë një tavan deri në 20 milion ose 200 milion lekë të vjetra për shkallën e parë, dhe tavani tjetër do të jetë deri në 10 milion apo 100 milion lekë të vjetra për shkallën e dytë. Ndërsa opozita mbështeti dekretin e Ilir Metës, ish ministri i Drejtësisë Eduard Alimi tha se majoranca ka vetëm një qëllim. Hodhën gurin dhe shejnë dorë. Pse bëhet ky ligj? Bëhet për të mirën e qytetarëve? Jo, ma jo. Nuk bëhet për të mirën e qytetarëve. Bëhet për t'i rrjepur lëkurën qytetarëve. Në të njëjtën linjë me Alimin ishte edhe deputeti i LSI-s Nasip Naço. Ne do donim që ju të reflektonit, ju të uleshit me këmbë tokë, të ulin këto tarifa që i keni 10 fishuar dhe 100 fishuar, që t'jeni më pranë qytetarëve. Nëse sot mendoni që të mbushni buxhetin, do gaboni për nesër. Ligji për tarifat e sistemit gjyqësor do të hyjë në fuqi në qershor të vitit 2018. Ky ligj është pjesë e paketës së reformës në drejtësi. Do të flasim në këtë moment pikërisht për vendimin e sotëm të Komisionit të Ligjeve dhe konkretisht votës majorancës kundër dekretit të Presidentit, i cili kërkonte një rishikim të ligjit për tarifat e reja gjyqësore në vlerësimin e kreut të shtetit. Këto tarifa të miratuara tashmë me votën e majorancës janë të larta dhe rëndojnë xhepat e qytetarëve që kërkojnë drejtësi në dyert të gjykatave. Janë realisht kaq të larta këto tarifa dhe nëse po sa ndryshojnë për këto dhe të tjera do të flasim sot me ftuarën tonë në studio, ish zëvendësministrin e drejtësisë, avokatën e mirënjohur, zonjën Bledian Kaspi. Zonja Kaspi, faleminderit për pranuar ftesën. Mirëmbrëma Bledian, mirë se u gjeta. Suksese dhe televizionit tuaj të ri. Në fakt është një fjalë e lirë. Kemi filluar që ta ndjekim, duket dhe nga audienca, po gjithsesi unë mendoj që media e pavarur në Shqipëri është shumë e domosdoshme në këtë periudhë. Faleminderit për fjalët. Zonja Kasmi, majoranca sot rrëzoi dekretin e Presidentit Meta në lidhje për rishqyrtimin e tarifave gjyqësore. Sipas gjykimit tuaj, këto çmime do të jenë më të larta, më të lira dhe sa? E dëgjova në fakt si lajm, unë kisha një koment timin në lidhje me këtë çështje. Sigurisht që instrumentat legjislativ kanë bërë të mundur që pushteti legjislativ, domethënë parlamenti, ta rrëzoi pa një lloj komenti dekretimin për mos miratimin e ligjit për tarifat. Ligji për tarifat gjyqësore në fakt ka ardhur si pjesë e paketës ashtu quajtur të reformës në drejtësi. Unë kam lexuar, ligji ka pasur disa ndryshime në kuvend edhe në diskutimet parlamentare, por gjithsesi drafti përfundimtar është një nga regreset e aksesit në drejtësi. Pse e them këtë? E them me bindje në fakt, sepse nga njëra anë lihen jashtë sistemit diskutimit apo të mënyrës se si mundet ata që marrin ndihmë sociale dhe ekonomike të mund të mos përballojnë shpenzimet gjyqësore dhe t'i drejtojnë gjykatës. Për një arsye, sepse ligji do të thotë që gjen dy momente. E para, aksesi në drejtësi është në momentin që tarifat paguhen, pra ky është risia që ka sjell ligji për tarifat gjyqësore. Tarifat paguhen në momentin që ti depoziton kërkesë padijë. Në momentin që ti depoziton, një person që është me ndihmë sociale për me përkraje, e ka të pamundur që të diskutojë me gjyqtarin, të cilit nuk i ka shkuar ende
çështja në mënyrë që të bëj përjashtimin e tij, sepse përjashtimi nga tarifa gjyqësore, sipas ligjit, ose të paktën është projekt ligji për ndihmën juridike që ata kanë në kuvend për diskutim, do të jetë pjesë e një shqyrtimi të gjykatës. Pra, në momentin që ai nuk është paraqitur, nuk është legjitimuar si palë për kërkesën që kërkon, nuk e ka paraqitur kërkesë pa dinë në sekretarin gjyqësore, do të thotë sepse sekretaria që në momentin që nuk e ka paguar tarifën, sepse tarifën e kanë bërë gati 5.000 lekë të reja, etj, ka disa shkallë, do me thënë nga 1.000 lekë të reja, pra 10.000 lekë të vjetra, deri në 200 milion të të ligji. Do me thënë dyshimeja dhe tavani, dhe ndërkohë referon këtë të një udhëzim i Ministrit Drejtësisë dhe Ministrit Financave, që është me 1% të vlerës së padisë. Pra, nëse ti të shkojë në gjykatë për një përmbushje detyrimi, që janë, do të thosha pjesa më komode, do të thënë minimumi, se normalisht që unë shkonjë edhe më shumë, për 1 milion lekë të reja, pra 10 milion lekë të vjetra, ti duhet paguash 100.000 lekë, plus tarifat të tjera që janë. Tani, në momentin që kemi dy probleme, pra siç e thash. Problemi i parë është i personave të cilët marrin për krahje dhe ndihmë sociale. Nuk mundet ata të shkojnë direkt për të pasur një përjashtim. Që të ketë një përjashtim, do të thotë që ti duhet të tregosh në instancat shtetërore, dhe në rastin konkret përjashtimi bëhet nga gjyqtari, pra duhet shkosh një herë tek gjyqtari që do të gjykojë me gjithë vërtetimet dhe dokumentat përkatëse të cilat ti nuk ke të mundur që ti paguash. Tani këtë referojnë dhe mbi bazën e një sistemi tjetër që do të thotë ndihma juridike, pra që shteti të vë në dispozicion një avokat. Nuk po i hyj kësaj se kjo është një fushë shumë e gjerë, se cilët janë kategoria avokatëve që të vë shteti. Domethënë çdo njeri do të thoshte që jo, nuk do isha i kënaqur me këtë lloj kategorie, madje mbaj mend Anglia ka kaluar një reformë gati 4 deri në 5 vjeçare me debate në parlament, për shkak të kategorisë ndryshme që përfaqësonin avokatët kryesisht, pra edhe në çështje civile dhe administrative, me avokatët standard të tregut, cilët ishin shumë të kualifikuar, sepse vetë tregu të kualifikon dhe i bie gjithmonë. Tani problemi i dytë që unë doja të thosha në fakt ishte sepse përgjithsisht ky lloj projekt ligji kërkon ose domethënë edhe për qytetarët e thjeshtë do të prodhojë atë që gjykata e Strasburgit ka thënë gjithmonë chilling effect, domethënë një ftohtësi, pasi pala kur pretendojnë që të shkojnë në gjykatë, ka vetëm mendimin e tij subjektiv. Domethënë çdo qytetar mendon që ka të drejtë në lidhje me diçka. Por në momentin që pra sistemi amerikan që këta kanë dashur të implementojnë, në fakt është një zgjedhje e shumtuar, sepse e kanë zgjedhur vetëm në pjesën e tarifave, por jo në komunikimin që mund të ketë pala paraprakisht me gjykatën. Paraprakisht do të ishte udhës që letrat që un kam, t'ia shikonte një gjyqtar paraprakisht në dhëmë këshillimi dhe të thoshte që okay, këtë pjesën e dokumentacionit që ti ke, ti zonjë ke 50% shanse, ose ti zotri ke 100% shanse, ose nuk ke shanse. Dhe nuk kishte e nevojshme që qytetari të paguaj nga xhepat e tij, po themi për një padi 50 milion lekë të vjetra, të paguaj tani 500.000 lekë për t'ju drejtuar, domethënë për 500.000 lekë të vjetra, po themi, për t'ju drejtuar gjyqësor, që do të thotë që në këtë moment për një tarif të tillë qytetari do të hezitojë, dhe nuk është ky momenti që ne çfarë duam të japim me drejtësinë publike. Gjykata nuk është gjykatë private. Do të thënë, sistemi i drejtësisë ndahet në dy aspekte: sistemi i drejtësisë publike dhe sistemi i drejtësisë private. Private është ndërmjetësimi dhe arbitrazhi, që do të thotë në kuadrin e arbitrazhit sigurisht që ata kanë para, kanë gjykatën e vet, nuk është gjë tjetër arbitrazhi veçse gjykatë private, por është shumë e shtrenjtë dhe ne e dimë, është më efektive, është më efikase, por është shumë e shtrenjtë. Për këtë arsye zgjedhim. Tani ne për këtë arsye kemi drejtësinë publike, që është për shtresat mesatare dhe nën mesatare. Nuk është për luksin. Pavarësisht që në Shqipëri ka pasur një lloj fluksi, domethënë edhe të subjekteve të cilët kanë mundësi që të paguajnë arbitrazhin, por i drejtohen drejtësisë publike. Që do të thotë që në këtë moment çdo qytetar do të hezitonte, për shkak se mendimi i tij nëse do të shkonte në gjyq, do të thoshte shumë mirë që jo, nuk po shkoj në gjyq, se do humbas edhe ato para që kam. Pra, unë kisha bërë fakt një llogaritje shumë të thjeshtë sot, në qoftë se një qytetar do t'i kishte borxh një qytetari tjetër një shumë prej 20.000 eurosh, ai do t'i duaj që në shkallë të parë sipas këtij projekt ligji të paguante 1% e vlerës. Nuk arrin dot që të shkojë dhe të kontrollojë se si është formalisht kërkesëpadia, nëse legjitimohen apo nuk legjitimohen palët. Sepse menjëherë atij do t'i duaj që të paguajë 200 euro. Domethënë që është 1% i vlerës. Më pas, në momentet e tjera nuk po flasim nëse do të kishte për shembull një kërkesë për përjashtim gjyqtari, që janë çështje subjektive të cilat njeriu mendon pavarësisht janë abuzuar. Domethënë është abuzuar në kohë me veprime të tilla procedurale. Por ligji
që ata kanë bërë, duke rritur pra kaq shumë, duke fryrë kaq shumë shpenzime, do të thotë që ankimi për shembull është bërë 5.000 lekë të reja, pra 50.000 lekë, dhe në rastin që unë mora, pra 20.000 euro, është gjysma e 1%, pra 0.5% e vlerës padis, që do të thotë që është 100 euro. Nga 100 euro shtohet edhe rekursi në 100 euro të tjera në gjykatën lartë, pra një tarif pa diskutuar çfarë mund të jenë njësime me origjinalin apo dokumentacione tjera që i duhen noterit, po dhe nga ana tjetër pagesat apo tarifat e avokatit që do t'i duhet ai që të konsultohet për një dosje, që në fillim pa hyrë te dera e gjykatës ato do t'i duhet të paguajë rreth 540 euro. Do të thënë, kjo është një lloj diskutimi që ne kemi bërë shpesh, është aksesi në drejtësi, është një nga elementet kryesore, të cilat nuk diskutohet, është kulturë e përgjithshme nëse njeriu mund të shkojë për abuzim apo jo, ka struktura të tjera dhe mënyra të tjera, metoda të tjera që të mund të, po themi, minimizojnë dhe parandalojnë abuzimet që qytetarët mund të bëjnë. Me thënë, nëse një individ çon një kërkesë padi në gjykatë, e cila nuk është formuar drejt, nuk i bën dëm një qytetari tjetër, pra palës tjetër. Investon gjykatën. Okej, e investon gjykatën, por në fund të ditës gjykata është shërbim publik. Për këtë paguajmë taksat. Nëse ata kanë një problem me rritjen e pagës së gjyqtarëve, nëse ata kanë një problem me rritjen e zyrave të gjykatës, me sjelljen e shpenzimeve të tjera, sikurse unë dëgjova në relacion që ZABG-ja ka kërkuar, këto janë metoda të tjera të taksave. Nuk mund të themi tani që duan më shumë shkolla dhe obura të rrisin taksat. Kjo është një mënyrë se si është konceptuar ligji për tarifat. Po, pa diskutim, rritje e shpenzimit gjyqësor, do të thënë, pavarësisht që thuhet tarif, kjo do të thotë që është taks nëse ti do të shkosh automatikisht për të depozituar një kërkesë padi. Artikuluar në këtë mënyrë, zonja Kasmi, rezulton realisht si një rëndimi i drejt për drejt i xhepit dhe jo pak, sepse jo pak qytetar nga ana tjetër çdo ditë përballen me dyert e gjykatave për të kërkuar drejtësinë sipas çështjeve që ata kanë. Pyetja është, a ka një organizëm që duhet të kërkojë ose mund të kërkojë revokimin e kësaj mase, duke qenë se sot Komisioni i Ligjeve erozoi dekretin e presidentit që kërkon rishikim? A ka një institucion që duhet ta marrë këtë çështje, ta dërgojë në gjykatën kushtetuese? Unë uroj që shoqëria civile në fakt të vërë në lëvizje dhe sot gjithkohës kemi qenë duke diskutuar me kolegë, domethënë, që shoqëria civile të vihet në lëvizje dhe të vërë në lëvizje gjykatën kushtetuese. Është një nga elementet. Mbaj mend në fakt, po, ne mbaj mend në fakt që në kohën që se nuk janë të fshehta, janë transparente dhe ne kemi bërë kohë para. E ritëm të kërkesë padin për shkak të fluksit të kërkesave dhe të statistikave që prodhonte gjykata, sidomos gjykata e Tiranës dhe gjykata. Dhe kemi pasur dhe gjykata e Durrësit, kryesisht dy gjykatat më të mëdha, po edhe Vlora nuk ishte mangët. Dhe ritëm gati për një 3 muaj dhe pastaj menjëherë u shfuqizua në fakt me anë të një udhëzimi të përbashkët Ministrit Drejtësisë dhe Ministrit Financave, i ritëm padit nga 3.000 lekë të reja që ishin në 12.000 lekë të reja për disa elementë ose për disa kategori padish. Pra jo për të tëra. Dhe patëm një fluks të jashtëzakonshëm ankesash nga shoqëria civile për shkak të minimizimit. Tani edhe me emër dhe me mbiemër është çuditshme në fakt edhe për një ironi të fatit që pikërisht këta individ, të cilët ankoheshin atëherë në atë kohë që tarifa e padis 12.000 lekë të reja dhe në fakt ne kishim rritur dhe në vlerën e padis nga 1% deri në 3%, u ankuan aq shumë sa ne i shfuqizuam ato për 3 muaj ato udhëzime. Dhe tani ata janë pikërisht pjesë e kësaj reformës në drejtësi, cilët kanë sjellë këto rritjen e shpenzimeve e tarifave gjyqësore. Ndërkohë zonja Kasmi, mbi ç'argumenta u propozuan ndryshimi i tarifave gjyqësore? Argumenta kanë qenë gjithmonë, domethënë për shkak të rritjes së profesionalizmit dhe rritjes së shpenzimeve që kërkojnë gjykatat, rritjes e pagave të gjyqësorit dhe një nga arsyet në fakt që mua kur e dëgjova do të ishte mirë që të mos artikulohej në për relacione, megjithatë ata artikuluan se pjesërisht ndoshta janë edhe këto në të vërtetat nën tavolinë që ne themi, por që gjithsesi nuk janë ligjore, domethënë, do të ishte pjesa e uljes pak të fluksit të kërkesë padive. Unë hyj te kategoria e qytetarëve të cilët mendoj që asnjë qytetar nuk shkonte në gjykatë në rast se nuk do të ishte i bindur që ka diçka. Domethënë janë shumë të rralla çështjet ose rastet kur prej vërtet një qytetar ose ka kategori të caktuar individësh të cilët bëjnë presion me anë të padive. Por nuk do të arrin asnjëherë të bëjmë presion me anë padive nëse sistemi do të funksionojë në mënyrë të ndershme, që do të thotë që nëse një individ do të shkojë në gjykatë dhe do të gjykohet nga një gjyqtar i pavarur, i paanshëm, profesionist, për cilët
ne po trumbetojmë kaq shumë në këtë sistemin tonë të drejtësisë, atëherë nuk do kishte shanse të që të manipulonte sistemin dhe për pasojë të bënte presion palës tjetër kundërshtare që do të çojë unë pa di në gjykatë. Pra kjo nuk prodhon problem në lidhje me qytetarët me njëri tjetrin. Ky është thjesht një ngërç që sistemi financiar, buxhetor nuk arrin dot që të plotësojë nevojat buxhetore që mund të ketë një gjykatë luksi. Edhe pse është investuar kaq shumë me projekte të delegacionit evropian apo të Komisionit Evropian, pra ndër vite, sërish ka. Unë jam dakord që pa diskutim pagat e gjyqtarëve janë shumë të ulta dhe duhet të ngrihen nëse ne kërkojmë meritokraci dhe profesionalizëm, por jo në kuris të qytetarëve. Flasim pak për debatin që po zhvillohet gjatë këtyre ditëve, zonja Kasmi, ka të bëjë me zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm, sepse duke qenë se Këshilli i Lartë i Prokurorisë organ që duhet të zgjidhte pikërisht pra kryeprokurorin e ri nuk është ngritur ende. Sot ka përfunduar afati në Kuvendin e Shqipërisë për propozimin e kandidaturave për postin e kryeprokurorit të përkohshëm. 7 kandidatura janë paraqitur tashmë, nesër do të ketë një seancë dëgjimore. Deri në këtë moment, çfarë po ndodh? Si e vlerësoni procesin dhe çfarë parashikoni se do të ndodh me këtë procedurë? Apo ecet në shinat ligjore, le të themi kështu, të zgjedhjes qoftë kryeprokurorit të ri të përkohshëm, por qoftë aty të përgjithshëm nesër? Tani, prokurori i përgjithshëm në fakt, në mënyrën se si është ndryshuar dhe azhurnuar Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë në 2016, bashkë me ndryshimet e datës 21 korrik të 2016, në fakt ka sjell një sistem komplet të ndryshëm, kështu që nuk bëhet fjalë se mendoj që politika nuk duhet ishte kaq e vëmendshme në një emër konkret të prokurorit të përgjithshëm. Qoftë ky i përkohshëm apo i përhershëm, nuk është se ka ndonjë lloj mendimi, sepse në fund të ditës prokuroria e përgjithshëm do marrë atributet e një ose rolet dhe funksionet një organi që do të jetë shtojca ekzekutivit. Me thënë nuk do të jetë kaq i pavarur, ka ato kompetencat e veta, pra prokurori i përgjithshëm do të jetë një zyrtar shteti që do të raportojë dhe kryesisht do të merret me çështje që kanë të bëjnë me qytetarët shqiptar. Ajo që risia, reforma ka sjell si risi, janë 2 organe tjera në fakt, që është BKH-ja dhe SPAK-u. Byroja Kombëtare e Hetimit dhe struktura e posaçme hetimore. Struktura e posaçme hetimore, po që është SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit, që është BKH-ja. Tani, këto janë 2 struktura të kyçe dhe shumë interesante në lidhje me politikën shqiptare, sepse kompetent pikërisht pra, do të thonë nga pikpamja e personave, politikanët do të jenë tashmë kompetencë e ekskluzive e gjykatës kundër korrupsionit dhe krimeve të rënda dhe SPAK-ut. Do të thonë kryesisht që po flasim pra për prokurorin e posaçëm. Tani ky prokurori i posaçëm do të përzgjidhet nga KLP-ja, që është i vetmi organ i cili, në fakt, ndoshta edhe për median, edhe për qytetarët, bën një lloj çik goxha në çudi, do të thosha unë çudi, sepse nuk është zgjedhur. Domethënë, sepse mungon një individ nga shoqëria civile etj, kur shoqëria civile ishte ajo, në fakt, e cila e ka vënë në lëvizje, do të thosha unë, sistemin apo gjithë reformën e drejtësisë. Vetëm pak çaste më parë ka patur një reagim nga Komisioni ad hoc i shoqërisë civile, i cili thotë që nga 11 emrat e propozuar, 10 janë skualifikuar sepse nuk përmbushin një nga kriteret kryesorë që është ajo një juristi me 15 vite eksperiencë. Dhe normalisht për të përzgjedhur një antar duhet të çohen 3 propozime. Me 30 nëntor mos gabojmë, s'ka donë edhe afati i fundit dhe më pas do duhet bëhet një rishikim i kësaj çështje. Si e shikoni këtë? Ka realisht mungesë juristësh në Shqipëri me 15 vite eksperiencë? Unë nuk e kam dëgjuar të lajmin. Jo, është informacioni ka dalë vetëm pak çaste më parë. Ndoshta unë nuk kam arritur ta dëgjoj, po më lejoni që të bëj një koment ad hoc dhe unë, sepse meqense lajmi që ka ad hoc. Po, ad hoc realisht. Edhe komenti im mund të jetë ad hoc. Tani shoqërinë civile unë e përkufizoj pak më gjerë. Domethënë shoqëria civile nuk ka të bëjë vetëm me organizatat, shoqatat, fondacione që janë në treg, që marrin para dhe kanë marrë shumë para, domethënë nga projekte etj. Shoqëria civile ka të bëjë gjithmonë edhe me fushën pra që është jashtë pushtetit legjislativ, jashtë pushtetit gjyqësor dhe jashtë pushtetit ekzekutiv. Pra shoqëria civile në konceptin e gjerë, domethënë, edhe kjo është një nga tezat liberale, do të thosha në fakt, është çdo lloj subjekti i organizuar jashtë këtyre 3 pushteteve, që gjithsesi ka një lloj, si më thën, tendence së brendshmi mbi bazën një formimi intelektual që të hedh teza ose antiteza ndaj një politike që po zhvillohet, ose me konsultimet e tyre, me diskutime të prodhoj politika të ndryshme nga ajo që po ndodh në një vend të caktuar. Kështu që në kuadrin e 15
vite eksperiencë më duket pak nonsens, sepse shoqëria civile ka një antarësi të gjerë. Shoqëria civile, edhe po ta marrim në këtë nuklin e vet të diskutimit sipas strukturave, pra nëse është një shoqat apo një fondacion, përjashtimisht qendrën dhe fondacionin të cilët kanë numër të mbyllur antarësh, pra nuk funksionojnë me numër të hapur, shoqata, thot ligji, funksionon me 7 dhe infinit numër antarësh. Që do të thotë që në këto numër antarësh, unë pallatin tim ne jemi gati 8 juristë të ndryshëm, do të thënë që punojmë në sfera të ndryshme, shtetërore dhe private. Kështu që mendoj që juristë... Edhe i keni 15 vite eksperiencë, apo jo? Po, unë jam ndoshta më e reja nga juristët e pallatit tim. Kam komshiun ngjitur që është 2 vjeçar. E konsideroni këtë si një lloj alibie që vjen në këto momente për të bllokuar ngritjen e KLP-s në vlerësimin tuaj? Dhe për ta vazhduar në fakt, sepse pyetja jote është shumë, domethënë, ndjek pikërisht atë që unë doja të thoja në fakt. Domethënë, ose mund të jetë një lloj prezumimi pafajshëm, do thosha, meqense nuk dua që ta akuzoj dikë, por prezumim logjik dhe juridik me çfarë po shikoj terrenin. Do me thënë, ka një lloj situate që duke lexuar ligjin për spakun, ligji për spakun do të thotë që spaku do të krijohet pikërisht nga prokurori të përzgjedhur nga KLP-ja. Tani çfarë ndodh? Ky prokuror i përkohshëm apo i përhershëm që zgjidhet tani ka të drejtën se prokurori përkohshëm ne themi, po mund të jetë 1 ditor, 2 ditor, 3 mujor, 6 mujor, mund të jetë edhe 2 vjet. Mund të jetë edhe 2 vjet. Ashtu, dhe në 2 vjet ai ka të drejtën që të riorganizojë tërë linjën e prokurorisë. Ka të drejtën që të organizojë dhe të emërojë edhe 50 prokurorë të tjerë të cilët sapo nga 2016-2017 apo mbarojnë në shkollën e magjistraturës, që mos harrojmë, domethënë janë përzgjedhur më një herë në mas dhe janë përzgjedhur nga njerëzit të cilët janë pjesë e kësaj mazhorance. Unë nuk do të bëja shumë opozitën këtu, po janë fakte që flasin sheshit. Do të thosha që do të ishte shumë e nevojshme për një shoqëri të konsoliduar demokratike që në struktura të tilla dhe në kohëra të rëndësishme, të veçanta, të ketë një përzgjedhje. Dhe si do duhet të zgjidhej ky ngërç, zonja Kasli? Ky ngërçi nuk duhet të vazhdonte, për mua do të ishte, domethënë, diskutimi nëse do të vazhdonte prokurori më parshëm, se unë nuk do doja që të shprehesha me një entuziazëm të madh nëse me emra konkret. Do të vazhdonte një emër dhe nëse do flasim për prokurorin më parshëm, do flasim për emër konkret. Nuk është se dua që të shprehem për emra konkret. Por e vërteta është që nëse ne flasim për një prokuror të përkohshëm, ku ligji nuk përcakton rregulla se si do të zgjidhet, të cilat këto rregullat e prokurorit të përkohshëm i merr atributet e organit e martesës, themin ne. Pra organi që e zgjedh, organi do të vendosi pikërisht edhe caktimin se si do ta caktojë të prokurorin, me sa numra do ta caktojë, me çfarë kuorumi do ta caktojë, me çfarë kompetencash apo listim kriterësh, sepse është një gjë që është jashtë ekstra legis, themin ne, është jashtë ligjit. Dhe debati kryesor është nëse duhet zgjidhet me shumicë të cilësuar apo me shumicë thjesht nga 71 deri në 36. Këto për mua janë fare të parëndësishme diskutimet në momentin që ne flasim për timing, domethënë për momentum. Nëse ne themi seize momentum, domethënë kape momentin dhe pikërisht majoranca në fakt bravo qoftë e ka kapur momentin, sepse në momentin që vendos një prokuror të posaçëm, një prokuror të përkohshëm, ky prokuror i përkohshëm ka mundësi që të riorganizojë gjithë sistemin e prokurorisë në mënyrë që emrat që ai do të dojë të dalin në KLP dhe që emrat në KLP të dalin të zgjedhin nesër spakun e përhershëm. Pra nuk është një çështje e tanish, por është çështje që ka efektin edhe më vonë. Në momentin që ne dalim te spaku i përhershëm, nuk ka shanse që më mbrapa të ndryshohet rrota historisë. Do të jetë shumë e vështirë. Dhe po flasim për një pjesë sistemi, edhe nga brenda sistemit. Domethënë ka emra të cilët ne i vlerësojmë realisht sepse janë individ të cilët janë me eksperiencë dhe me profesionalitet dhe me karakter dhe integritet. Integriteti dhe karakteri sikur janë lënë çik mbas. Domethënë koncepti i marrë mirëqen, kam përshtypjen. Vetëm ato të dyja është shumë e vështirë të merren të mirëqena, sepse domethënë është prej vërtetë shumë e vështirë. Ligjin mund ta mësosh, mund ta lexosh, domethënë, edhe nëse ke edhe një çik memorie, po ja mund ta stërvisësh memorien, do të ishe, unë do thosha që do e kalosh ekselent klasën në momentin që ti do ta bësh këtë gjë. Por karakteri dhe integriteti do duhen 7 breza që të krijohen. Dhe kjo është një pjesë, një nga elementet kryesorë. Do të kasmë falenderoj shumë që na bë të kuptuam diçka më tepër rreth asaj që do ndodhi me tarifat gjyqësore, që në të vërtetë ashtu siç e shpjeguat ju nuk është një aspak një lajm mirë, por edhe mënyra se si po veprohet me çështjet e prokurorit të përgjithshëm, me sa duket nuk është aspak gjithashtu një kampanë e mirë alarmi. Shpresoj që ndryshojë diçka. Faleminderit që ishim në studio. Faleminderit dhe juve. Faleminderit.
Mirë të nderuar të shikues, do të vijmë të shohim të tjera zhvillime kësaj here nga ekonomia. Kryetari i Komisionit të Ekonomisë dhe Financave Erion Braçe ka kërkuar të hetohet koncencioni për skanimin në dogana pasi kompania e skanimit Trapiskan është favorizuar në tenderin, si dhe ka bërë transaksionet paligjshme, pretendon deputeti socialist. Ministri Financave të hetoj procedurën dhe transaksionet që kompania që bën skanimet në dogana ka bërë. Kjo kërkesë është bërë nga kreu i Komisionit të Ekonomisë dhe Financave Erion Braçe, pasi sipas tij, skandalet që shoqërojnë këtë kompani janë të mëdha. Natyrisht që ministrit të Financave i kërkohet që të hetojë qoftë procedurën e garës, por në krahun tjetër i kërkohet të hetojë edhe transaksionin e zhvilluar në Republikën e Shqipërisë. Pra të shitjes së 49% të kuotave për 490 lekë. Për më tepër, kur këto kuota për një periudhë të gjatë kohore kanë qenë peng në një bankë të nivelit të dytë në Shqipëri për shkak të një kredie të madhe që shkon deri në vlerën e 2 milion euro dhe të marrë. Braçe ka vënë para përgjegjësisë ish qeverin Berisha për favorizim në tender. Diskordanca në terma financiar në rritje thellohet në ofertën e paraqitur nga kompania Trapiskan në garën e pretenduar dhe termat financiarë ndryshojnë nga të dyja dokumentat e mësipërme edhe në kontratën e nënshkruar nga qeveria e kohës. Sipas Braçes, paradokset dhe abuzimet që shoqërojnë këtë kompani janë publikuar edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çka e rrit edhe më tepër vlerën e abuzimit. Jam i detyruar të drejtohemi shkresë zyrtare Ministrit të Financave për ekonominë dhe financat për të nisur hetimin e menjëhershëm të gjitha të dhënave, fakteve, të dala në publik gjatë ditëve të fundit, në mbështetje të dyshimeve tashmë të konfirmuar për praktika korruptive në procedurën e ndjekur për dhënien e këtij koncencioni dhe natyrisht pastaj edhe në tregtimin e kuotave të kompanive që është përgjegjëse për menaxhimin e këtij koncencioni. Gazetarët e disa mediave me styre dhe grupi xhirimit të Fox News janë përballur me shefin e urgjencës të Spitalit Rajonal të Korçës, Dimitër Samara, ndërsa ky i fundit ka këmbgulur të mos i lejojë të hyjë për të takuar edukatoren e dhunuar nga drejtoresha e kopshtit numër 8 në Korçë, ndërsa e dëmtuara po merrte ndihmën mjekësore në urgjencë. Samara ka shtyrë dhe ofenduar gazetaren e Fox News. Një incident ka ndodhur në mjediset e urgjencës së Spitalit Rajonal të Korçës, kur grupi i xhirimit të Fox News mes shumë gazetarëve të tjerë është paraqitur për të kontaktuar me edukatoren e dhunuar Suzana Brahimllari nga drejtoresha e kopshtit numër 8 në Korçë, Laureta Aslani. Megjithse grupi i gazetarëve kishte marrë leje tek drejtori i spitalit gjatë kohës kur ata interesoheshin të takonin edukatoren e dhunuar në mjediset e spitalit, shefi i urgjencës në Spitalin e Korçës këmbgul të mos i lejojë të hyjnë për të kontaktuar me të dëmtuarën, ndërsa fyen rënd dhe nxjerr forcërisht jashtë gazetaren e Fox News. Dimitër Samara, shefi i urgjencës, dëgjohet edhe në videon e filmuar ku thotë: "Kam urdhër nga kryeministria, nuk pyes për drejtorin e spitalit që ju autorizoi të hyni dhe për askën tjetër." Jashtë kam urdhër nga kryeministria, jashtë televizorët. Të duket e ish me kjo lloj zgjedhje? Po, më prekë si me dorë mua? Po të prek jashtë të lutem. Jashtë hyra ju thashë syni në çfarë është urgjenca? Çfarë është urgjenca? A është urgjenca? Jashtë di unë ka një shef urgjencë që jam unë. Unë jam shef urgjencë. Po ju keni një orë aty më pas që futa dhe s'ta gjë. Nuk e dina që ishe gazetare, se nuk ruaj gazetare, dini jashtë, nuk të godet njerin, ty se asë kam që të godasur, jashtë. O, doktor, qetësohuni më doktor. E kam të ndaluar dhe të marrë në telefon nga konsulenti kryeministrit. Erdha ju thash jashtë dhe më thanë nuk dalim, jashtë. Nuk është qetësohuni. I këti mos futas në koridor. Ajo është paciente dhe ka çdo të drejtë të flasë me neve të marrë dhe të drejtë.
Dini jashtë. Jashtë, këtu yhet me lejë. Me lejë, dini jashtë. Kontaktova me doktor Agronin. Nuk më duhet doktor Agroni. Po kush ju duhet? Unë kam marrë urdhër nga një që është mbi doktor Agronin. Ka mundësi të dini jashtë? Në momentin që ti vetë dorën mbi meje, nuk dalë. Jo, nuk vem dorën mbi Po meje. sa po e vure dhe Po kur të them unë që duhet të dalësh jashtë, duhet të dalësh jashtë edhe mos reziston. Me që se jeni doktor që se ka dhe pacient këtu. Ti po reziston? Edhe unë do të marrë të të gjej për kralë. Si mos rezistoni? Jo, nuk të rezistoni, kur këtu në urgjencë. Ka mundësi të dini jashtë. Ka mundësi të dini jashtë. Të lutem, mos më prek. Shko ankoni ta që dini jashtë. Se nuk preket e unë, po juve bëni lafe, dini jashtë. Po kush je ti? Absolutisht asnjë, unë sa po fola në telefon. Kam folur me paciente. Sa po fola në telefon. Edhe me doktor Agronin. Mirë, atë sqarojmë bashkë, se mua më morën në telefon nga kryeministri. Hajde. Nga kush të marrim? Nga mua. Hajde, mos e bëni vetën t'ju prek me dorë, jashtë. Edhe doktor. Ka mora ta theva. Kush është i smurti? Po mos e lejo vetës të mënyrë të folër. Po je mjek, po të lutem mos zotni mu. Po dëgjoj Mortoninin pak, mos e lejo vetës të më. Bravo. Hajde të takojmë. Po mos më e lejo vetës të gjama, po je mjek mos zotni mu. Nemi, pa ta tregojmë pa mjek. I irrituar por edhe i vendosur të mos i lejojë të hynë brenda, Samara i ka shtyrë me dhunë gazetarët e disa mediave, ndërsa ka përdorur fjalë fyese të rënda ndaj gazetarës së Fox News. Ndërkohë, edukatoria Suzana Brahimllari pas ngjarjes së ndodhur në ambientet e kopshtit ka deklaruar se drejtoresha Laureta Aslani ushtronte dhunë psikologjike mbi të prej 3 muajsh. Në dëshminë e saj, edukatoria thotë se nuk ka patur problem asnjëherë me fëmijët dhe me prindrit. Edukatoria e një prej kopshteve të qytetit të Korçës prej 32 vjetësh në profesion është dhunuar barbarisht nga e prorja e saj. Edukatoria e kopshtit numër 8 në Korçë u dhunua nga drejtoresha e kopshtit Laureta Aslani. Vete dhunuara, Suzana Brahimllari ka dëshmuar për kameran e Fox News vuajtjet e saj që nga dhuna psikologjike e ushtruar nga drejtoresha deri tek dhuna fizike e ushtruar së fundit ndaj saj. Ka gjetur thjesht arsye për të gricur, për të debatuar me mua dhe çdo problem ka vajtur e ka zbritur në drejtoria e bashkisë. Asnjëherë nuk më ka thirrur për mbledhje qamber, në mbledhjet kolektive nuk më ka bërë pjesë të kolektivit, por vetëm gjithmonë më ka thyer, më ka ofenduar, s'kam punë me ju. Dhe për këtë arsye gjithmonë ka dashur të kapet, dhe si rezultati i dhunës psikologjike që ushtrosh gjatë gjithë këtyre viteve dhe unë kam parë punën time gjithmonë duke punuar me sinqeritet dhe prindrit e kam parë kanë bërë deklarime, ndodhi ai që ndodhi dhuna fizike. Kam denoncuar që po ushtrohet dhunë psikologjike dhe i kam thënë nuk është e drejtë. Kishte ardhur në emrin tim në një letër nga një prind. Jo për akuzë për rraje të fëmijës, po mësuesja jep të dhëna të fëmijëve të klasës. Unë jam e detyruar të sqaroj prindit se çfarë ndodh në klasë, që ata dinë për fëmijët e tyre. Prind, të lutem tha mos më ngatron, nuk kam bërë asnjë letër, më tha prindi. Thash ma jep letrën, nuk ta jap. Unë ja mora letrën dhe i thash ma dha letrën vetë për ta parë, për të parë shkrimin dhe i thash të letrën do ta fotokopjoj, do ta kthej. Ajo më zuri deri në drejtorisë, më goditi, më troqi zvarr në përshkallë, nuk kishte asnjë dëshmitar. Shpëtova nga duart, më ka bërë tërshenja dhe futem në klasë. Në klasë ishin fëmijët, na bërtiti mësuesja tjetër, ju lutem se po dënojnë fëmijët. Vazhdonte të më tërhiqte. Prej përpara hyri dhe në klasë, fëmijët u tmerruan. Mblodha një çik veten që më dan shërbimin e parë shoqet. Ula në karrike, më ra të fikt, jo të lajmëronte ambulancën, po më ulën në një tavolinë e ngrenjes së fëmijëve, kam ndajtur shtrirë 2 orë që erdhi ndihma ambulanca dhe nuk më çuan në ambulancë. Drejtoresha nuk donte fare ta lajmëronte ambulancën. Un kam 32 vite punë, kam hyrë që 18 vjeç në punë, kam punuar në arsimin e mesëm, një kohë e shkurtër në arsimin 8 vjeçar, në arsimin fillor dhe në fund parashkollorin, sepse për atë e kisha bërë shkollën. Jo, nuk kam pasur probleme, gjithmonë kam qenë gjithmonë në krah të prindërve për të kryer punën saktë, të qenë korrekt me fëmijët. Edukatoria ka dhënë dëshminë e saj në polici ndërsa ka marrë edhe ndihmën mjekësore në urgjencën e Spitalit Rajonal të Korçës. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në sy të fëmijëve, ku mësuesja është dënuar nga drejtoresha. Policia po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes, por askush nga stafi i mësuesve nuk ka pranuar të flasë para kamerave.
Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu premton se viti i ardhshëm do të nisë me projekte të rëndësishme për shëndetësinë. Ajo ka premtuar rehabilitimin e 300 qendrave shëndetësore, shtimin në numër të ambulancave dhe 11 spitale rajonale të transformuara. Pak ditë pasi mjekët e urgjencës në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe ata të spitalit të Shkodrës ngritën ditë më parë shqetësimin e tyre për kushtet e vështira në të cilat punojnë, Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu prezantoi sot disa premtime që sipas saj do të përmirësojnë situatën vitin e ardhshëm. Do të nisin zbatimin e një modeli të ri patronazhimi dhe bashkëpunimi me spitalet rajonale në vend, duke plotësuar mbi baza ditore nevojat me mjek specialist sipas kërkesave të spitaleve rajonale. Do të jenë instrumenta që do të mundsojnë shpërndarjen e mjekëve aty ku është nevoja. Pra spitalet universitare do të dërgojnë në ditë caktuara mjek specialist për dhënë shërbim të specializuar në spitalet rajonale e për të shmangur kështu mbi kërkesën e spitaleve të Tiranës. Projektet që pritet të zbatohen, por që për momentin mbeten ende në letër, parashikojnë ngritjen e ambulancave të reja dhe përmirësimin e infrastrukturës së qendrave shëndetësore. Viti 2018 ne do të fillojmë në 4 vite programin e rehabilitimit të 300 qendrave shëndetësore dhe ambulancave në të gjitha vendin. Cilësinë e shërbimit në çdo spital rajonal do ta përmirësojmë. 2021 do të kemi transformuar 11 spitalet rajonale duke i akredituar dhe rankuar bazuar në cilësinë e shërbimeve. Në 3 vitet e ardhshme do të transformojmë spitalet bashkiake në qendra 24 orëshe të urgjencës dhe shërbimeve bazë për popullatën. Flotës së shërbimit të urgjencës kombëtare do t'i shtohen 30 autoambulanca të reja gjatë vitit 2018. Të gjitha këto projekte të premtuara ishin pjesë e strategjisë 2020 nga Ministria e Shëndetësisë, prezantuar në ditën botërore të mbulimit të shëndetësisë universale. Ndërkohë, lidhur me projekte prezantuara gjatë ditës nga Ministria e Shëndetësisë, Ogerta Manastirliu ka reaguar dhe deputeti Tritan Sheu, i cili denonson se bëhet fjalë për një projekt që do të largojë shërbimet nga qytetarët. Sipas Sheu, spitalet në rrethet do të mbyllen duke detyruar qytetarët të udhtojnë larg për shërbime shëndetësore. Ajo që lexohet qartë është se në Shqipëri do të ngelin vetëm 11 spitale në rrethet, të tjera do të kthehen në qendra shëndetësore dhe urgjence. Spitalet të rëndësishme si Përmetit, Tepelenës, Lushnjës dhe Pogradecit e Sarandës nuk do të funksionojnë më si të tilla, ka deklaruar deputeti Tritan Sheu. Ai ka theksuar se ashtu quajtura zgjidhje e qeverisë do të jetë mbyllja e spitaleve, ulja drastike e shtretërve, koncentrimi asfiksues i shërbimit që mbetet në pak qendra duke e larguar atë nga qytetarët. Deputeti Sheu buri në dukje se Ministri e Shëndetësisë nuk foli asnjëherë për shëndetësinë falas, një premtim me cilin Rama mashtroi shqiptarët për të ardhur në pushtet. Fox News sjell në vëmendje itinerarin që biznesmeni Aleksandr Ndokaj ka ndjekur natën e të shtunës, kur ra viktimë e atentatit fare pranë shtëpisë së tij në Lezhë në rrugën Bec Patani. Ndërkohë, vijojnë hetimet intensive për të zbardhur ngjarjen deri edhe tek hapja e dosjes së vitit 2007, ku fisi Ndoka kishte disa konflikte. Pavarësisht numrit të lartë të shoqëruarve për vrasjen e Aleksandr Ndokës, vëllait të ish deputetit socialist Arben Ndoka, ende nuk ka një fajtor. Burime të sigurta pohojnë për Fox News se i ndjeri Aleksandr Ndoka para se të ekzekutohej po qëndronte në biznesin e tij, lokalin Apokalips. Këtu ndodhemi pranë biznesit të ndjerit Aleksandr Ndokës, i cili mendohet që mbrëmjen e së shtunës rreth orës 10:30 minuta të jetë larguar pikërisht nga ambientet e biznesit të tij për në drejtim të shtëpisë dhe ku atentatorët pra i kanë dalë në prit dhe e kanë ekzekutuar. Kjo është pista e parë që mund të hetojë edhe prokuria në lidhje me ngjarjen e ndodhur pra ditën e shtunë. Sipas dëshmive të punojësve të lokalit, Ndoka mësohet se është larguar me makinën e tij Mitsubishi në drejtim të banesës rreth orës 22:30 minuta. Banesa ndodhet vetëm pak minuta me makinë larg biznesit në lagjen Nën Tereza në Lezhë. Ndoka ka përshkuar më pak se 1 kilometër në rrugën përgjatë autostradës në drejtim të Shkodrës. Bëhet fjalë për një rrugë në hyrje të lagjes Nën Tereza, kështu që mjaftojnë pak minuta për të mbërritur në kryqëzimin Majtas që të çon drejt banesës së Ndokës.
e cila ndodhet në rrugën Bec-Patani. Atëre këtu ndodhemi vetëm pak metra sipër biznesit Aleksandr Ndokës dhe në afërsi të banesës së tij, ku nga persona ende të pa identifikuar ai u ekzekutua me 14 plumba pranë afërsi të banesës dhe pikërisht në makinën e tij Mitsubishi. Siç shikohet edhe nga pamjet, kjo është rrugica ku është futur pra për herë të fundit për të shkuar në banesën e tij, por që atentatorët e kanë ekzekutuar duke e lënë atë të vdekur në vend. Rrugica ku ndodhet shtëpia e Ndokës, siç mund të arrihet të shikohet edhe nga pamjet, nuk është e asfaltuar dhe nuk ka ndriçim gjatë natës. Zona ku ka ndodhur ngjarja mbrëmjen e të shtunës ndriçohet vetëm nga shtëpitë që janë përreth, një vend i përshtatshëm për atentatorët. Ndoka ka ndjekur ritualin e përditshëm për të arritur tek banesa e tij e mbrojtur nga një portë hekuri dhe e rrethuar nga një mur. Atentatorët kanë qëndruar të fshehur në anën tjetër të rrugës, pas një muri rrethues të cilët prisnin të mbërrinte Aleksandr Ndoka, dhe më pas të hapnin zjarr në drejtim të tij duke i qelluar nga ana e majt. Ndërkohë, vijojnë hetimet intensive për të zbardhur ngjarjen, deri tek hapja e dosjes së vitit 2007, ku fisi Ndoka kishte disa konflikte. Kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev gjendet në Prishtinë në një vizitë zyrtare ku është pritur nga homologu i tij në Kosovë Ramush Haradinaj. Gjatë konferencës për mediat, lideri i Maqedonas foli edhe për çështjen e Kumanovës, për cilën tha se dy shtetet kanë rënë dakord për kryerjen e një hetimi ndërkombëtar. Kryeministri i Maqedonas Zoran Zaev gjendet në një vizitë zyrtare në Prishtinë, ku është mirëpritur nga kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Gjatë konferencës për shtyp, lideri i Maqedonas foli edhe për çështjen e Kumanovës, ku deklaroi se rasti i lagjes së trimave në Kumanov është një çështje e ndjeshme gjatë së cilës humbën jetën edhe disa policë Maqedonas, dhe se vetmja mënyrë për zhdukjen e kësaj pengese është nisja e një hetimi ndërkombëtar. Kemi rënë dakord të ketë një hetim ndërkombëtar ose të dërgohen ekspertë të cilët do të ballafaqojnë të gjitha faktet. E gjithë kjo bëhet që t'u jepen qytetarëve përgjigjet e vërteta, deklaroi Zaev, ndërsa theksoi se zgjidhja e kësaj pengese është e vetmja mënyrë për nisjen e bashkëpunimit mes dy vendeve. Ndërsa kryeministri Haradinaj nuk bëri komente për Kumanovën, ai tha se kjo vizitë e Zaev është shumë e rëndësishme pasi Kosova dhe Maqedonia janë shtete fshinje që i bashkon e ardhmja. Gjatë vizitës në Prishtinë, lideri i Maqedonas do të takojë udhëheqësit e institucioneve të Kosovës, kryeministrin Ramush Haradinaj, kryetarin e Kuvendit Kadri Veseli dhe presidentin Hashim Thaçi. Kjo është vizita e parë zyrtare e një kryeministri të Maqedonisë në Kosovë. Londra po përjeton të hënën e zezë nga temperaturat e acarta që kanë pushtuar vendin. Termometri shënon -13 gradë dhe i gjithë vendi është paralizuar nga veprimtaria e përditshmërisë. Londra po përjeton të hënën e zezë nga temperaturat e acarta që kanë pushtuar vendin. Termometri në Britaninë e Madhe shënon -13 gradë, ndërkohë që kryeqyteti historikisht i acart, Moska, shënon -4 gradë. Janë mbyllur 2300 shkolla në të gjithë Britaninë e Madhe, ndërsa transporti publik është bllokuar nga rreshtet e tendura të dëborës. Këto rreshje të rënda kanë krijuar një situatë kaotike duke shkaktuar anulimin e 10 fluturimeve. Pamundësia e zgjidhjeve të problemeve të qarkullimit rrugor ka detyruar mediat vendase ta emërojnë ditën e hënë si dita e zezë, për arsye se 4500 shtëpi kanë mbetur pa energji elektrike. Modi i keq ka prekur dhe transportin hekurudhor. Eurostar u detyrua të kërkonte ndjes pasagjerëve që udhëtonin nëpërmjet Brukselit apo Parisit dhe Londrës, duke pranuar se rrugëtimi do të kishte vonesa për shkak të kushteve të vështira të modit në Mbretërinë e Bashkuar, pjesën tjetër të Evropës. Futbollisti i njohur Ronaldinho, edhe pse në moshën 37 vjeçare, nuk e ka humbur as pak shkëlqimin e tij të dikurshëm. Shikoni se çfarë ka bërë në një ndeshje. Legjendari Ronaldinho vijon të mahnis në ndeshjet miqësore që po zhvillon për bamirësi dhe vetëm një natë më parë ai ka shëruar një gol nga një distancë më e madhe se 50 metra. Gjatë karrierës së tij të shkëlqyer, braziliani ka dhuruar shumë shfaqje mbreslënse të tillë, si goli i shënuar ndaj Chelsea në vitin 2009 në Champions, goditja e dënimit në Kupën e Botës 2002 që la të palëvizur portierin David Seaman dhe shumë episode të tjera të paharrueshme prej gjeniu. Aktualisht ndonë se ende nuk i ka varur këpucët në gozhd, Ronaldinho është pa një klub që kur ai u largua nga Fluminense në vitin 2015.
dhe duket se do të njoftoj shumë shpejt edhe tërheqjen e tij. Aktualisht ai po punon si ambasador i klubit të Barcelonës. Por ashtu sikurse ai tregoi në ekzibicionin e tij më të fundit në Brazil, vazhdon të mbart me vete të gjithë magjinë dhe stilin gjenial. 37 vjeçari mori topin në gjysmëfushën e tij dhe pa kaluar vijën e bardhë të mesit të fushës, pa portierin jashtë zonës dhe nisi një silur në distancë mbi 50 metra që u ndal vetëm nga rrjeta e portës kundërshtare. Përpjekja e fituesit të topit të artë të vitit 2005 nuk preku asnjëherë fushën, ishte aq perfekte dhe e bukur, saqë dhe vetë portieri i mundur nuk mund të ndalte dot së duar trokituri për mrekullin që kishte asistuar. Po aq të mahnitur ishin edhe shokët e skuadrës së Ronaldinhos për atë që braziliani bëri në Sao Paulo, saqë nisën t'i përulen në shenjë nderimi. Në këtë edicion ndoqët. Ambasadori Donald Lu bëri një deklaratë fort kur thanë se Shqipërisë nuk i duhet një prokuror i përgjithshëm që nuk procedon askënd penalisht, ndërsa ftoi qeverinë dhe opozitën për të zgjedhur një zëvendësues të përkohshëm pasi Adriatik Llallës i ka mbaruar mandatin. Gjykata e krimeve të rënda vendosi ndalimin e daljes jashtë shtetit për Sajmir Tahirin. Kërkesa e prokurorisë për gjykatën u argumentua si mas për mosprishjen e provave. Tahiri ndodhet në hetim pasi emri i tij u përmend në përgjimet e abilajve. Majoranca në Komisionin e Ligjeve rrëzoi dekretin e presidentit Ilir Meta për rishqyrtimin e ligjit të tarifave gjyqësore, pa paraqitur asnjë argument për këtë vendim. Për presidentin Meta, tarifat e sistemit gjyqësor janë të larta dhe të papërballueshme për qytetarët. Shefi i urgjencës së Spitalit Rajonal të Korçës, Dimitër Samara, dhunoi gazetarët dhe grupin e xhirimit të Fox News. Ai ka këmbgulur që të mos i lejojë të hyjnë gazetarët, duke u thënë se duhet të marrin urdhër nga këshilltari i kryeministrit. Kryeministri i Maqedonas, Zoran Zaev, ndodhet në Prishtinë në një vizitë zyrtare. Gjatë konferencës me Haradinaj, Zaev kërkoi hetim ndërkombëtar për çështjen e Kumanovës. Ylli brazilian Ronaldinho, edhe pse në moshën 37 vjeçare, nuk e ka humbur ende shkëlqimin dhe klasin që e karakterizon për gjatë gjithë karrierës së tij. Braziliani shënoi një gol të jashtëzakonshëm nga një distancë për më shumë se 50 metrash. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se për më shumë mund vijoni të informoheni duke vizituar faqen tonë internet faxweb.al, aty ku do të gjeni në kohë reale të gjitha zhvillimet kryesore të ditës me foto dhe video. Po në këtë portal mund të ndiqni transmetimet tona të drejt për drejta në opsionin Fax News Live. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Bashkëmirupafshim.